Prodhimi i perimeve është i mbarë në fshatin Kosovë të vogël të Lushnjës. Është koha e vjeljes së perimeve në sera dhe fermerët janë në kulmin e punës. Lulzimi Brushi dhe Aurelis Gjana po vjeli në serat e tyre domate, kastraveca, mashurka dhe specat. Çmimi direkt nga sera varion nga 100 deri në 150 lek për kilogram, sipas cilësis dhe varieteteve të perimeve. Kërkesat janë të shumta si për eksport, ashtu edhe për tregun vendas. Për momentin, çmimet janë të 1.000-1.200 lek. Unë kam jel 3 hektar si përfaqe i kam spec, një dëlym i kam mashurk. Po të dertani edhe të kënaqur, deri diku mirë. Po, kemi probleme me helmet, me implicitit. Po, ka një javë që ka lëvizur eksporti dhe mas eksportit lëvizur të tregujon. Dhe tani mirë jemi. Domatja të 1.2, 1.5 e mira, si pas malë, këpa jacim. Cilësia, cilësin që bëjmë neve, së bën njëri. Në këtë serin dhe si përfaqën nga mjetë domate. Dhe çmimi është pasu se mirë në këto momente. Dhe imi lekshi. Aktualisht e tregtoni 1.000 lek për kilogram? Po, 1.000 lek për kilogram. Në vanë nuk e di se që të bëhet. Qëfar variteti është e cilësia kjo është? Kjo është variteti rozë, pink rock. Po, kjo është më i kërkuri për momentin. Me këtë çmim kemi interes. Zona e Kosovës së vogël në Lushnje ka gjetur treg për të gjitha produktet perimore, ndërsa kultivuesit thonë se kanë rritur cilësin duke zgjedhur varietetet më të mira.